Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit të opinion si çdo denjë në orën 21. Megjithse sot emisioni ka vetëm një të ftuar, pra nuk ka debatin e zakonshëm, ka një të ftuar i cili është një personazh i rëndësishëm i Shqipërisë viteve 1992-1997, por është dhe një personazh i cili që prej vitit 1997, pra që prej plot 10 vjetësh, megjithse ai nuk ka jetuar në Shqipëri, nuk ka folur asnjëherë për mediat shqiptare, nuk ka folur asnjëherë përpara kamera për të zbardhur këtë periudhë të jetës tij. Ai është gjeneral Agim Shehu, ish zv.ministrit i Brendshëm dhe ish drejtori i përgjithshëm i policisë në vitet e drejtimit të parë të Partisë Demokratike. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur, zoti Shehu. Mirëmbrëma, zoti Fevziu. Faleminderit për ftesën. Sikur se thash, zoti Shehu ka qenë një nga drejtuesit më të lartë të policisë kohës në vitet 92-97, kur zoti Berisha ishte presidenti i vendit, ai ka qenë një figurë e akuzuar në mënyrë permanente nga opozita e kohës për sjellje represive, po ashtu ka qenë i akuzuar edhe nga drejtësia shqiptare në 10 vite, akuzat të cilat janë mbyllur vetëm pak kohë më parë dhe që i kanë mundësuar atij kthimin në Shqipëri. Zoti Shehu, shpresoj që të jeni sa më i drejtë për drejtë dhe i sinqertë në përgjigjet tuaja, megjithse nganjëherë shumë e vështirë që të marrësh përgjigje të sinqerta. Sigurisht. Do të jemi drejt për drejt, ashtu siç në një dhe siç kam qenë. Ju siguroj që dhe pyetjet do jenë sa më drejt për drejta për të pasur përgjigjet tuaja. Në fakt do doja t'ju pyesja sa kohë keni qenë kthyer në Shqipëri? Unë jam kthyer në Shqipëri me 19 janar dhe vazhdoj të jetoj në Shqipëri. Si e gjetët vendin? Shqipëria nuk është një pjesë e ngrirë e globit, është në zhvillim si gjithë vendet tjera. Është një vend dinamik dhe ka bërë ndryshime të tilla që janë të konsiderueshme. Dhe do të thoja që dora e privatit është ndier në mënyrë më të fortë, më të qartë, ka qenë më ndërtuese. Cila është gjëja e parë që ju bëri më shumë përshtypje, zoti Shehu? Një kthim pas 10 vjetësh gjithmonë ka pikën e tij të veçantë. Shiko, përshtypjet janë të shumta dhe unë nuk mund të them se cila më rënditet e para. E rëndësishme është që unë gjeta në Shqipëri njerëzit e mi, të afërmit e mi, shokët dhe bashkëpunëtorët, gjeta një ambient që e kisha menduar se do ta gjej, por ndoshta ishte jo atyre për masave që parashikoja unë. Zoti Shehu, doja t'ju pyesja për të hyrë direkt në intervistën tonë, sikur se thash, ka mjaft pika kulmore që do t'i prekim gjatë kësaj interviste, ka pika që lidhen me drejtimin tuaj të policisë, me raportet që ju keni ndjekur me opozitën shqiptare, në ato raportet që keni pasur me presidentin e vendit. Do të përqendrohem shumë tek ngjarjet shumë të rëndësishme të 26 majit 1996, kur ka ndodhur një nga ngjarjet më pa precedent të 17 viteve, si dhe ngjarjet e 28 majit të vitit 1996, për të përqendruar pasaj po ashtu mjaft kohë tek ngjarjet e marsit 1997. Ndodhemi pothuajse në të njëjtën kohë në 10 vjetorin e këtyre ngjarjeve që kanë shënjuar fort historinë e pluralizmit shqiptar, pavarësisht se në mënyrë negative. Zoti Shehu, do doja t'ju pyesja fillimisht, si erdhët ju në kryet policisë shqiptare në vitin 1992? Cila ishte karriera dhe kush ju përzgjodhi për të ardhur në kryet policisë? Unë jam shkolluar për oficer karriere dhe kam mbaruar shkollat e oficerëve. Oficer policie apo ushtar? Oficer gjitharmë në shkollën e oficerëve të ushtrisë, si kontingjent i Ministrisë së Brendshme, dhe që nga ajo ditë kam punuar në Ministrinë e Brendshme. Jam shkolluar më vonë në shkollën e lartë të oficerëve të Ministrisë së Brendshme. Kam punuar në organet e bazës, në rrethën e Tropojës, 4 vjet. Pastaj jam kthyer pedagog në shkollën e Ministrisë së Brendshme dhe kam punuar deri me 14 korrik vitit 1991, ku që janë transferuar në Ministrinë e Rendit të asaj kohe, me detyrën e drejtorit të forcave të kufirit, dhe që andej kam lëvizur në të gjitha shkallët e atij dikasteri, derisa arrita në kryet policisë. Ju keni mbajtur njëkohësisht postin e zv.ministrit të Brendshëm dhe drejtorit përgjithshëm policisë? Po, nga viti 1995 deri në 1997
Ishte e lejushme kjo, zoti Shehu? Ishte e lejushme kjo? Ti kishe dyja postet njëkohësisht? Këtë post kështë caktuar shteti dhe ligji për mua dhe unë nuk mund t'i ndaj ose nuk mund t'i bashkoja si mas dëshirës. Unë bëja atë post që më kështë caktuar shteti. A e mbani ende gradën e generalit, zoti Shehu? Nuk kam pyetur për këte, por me sa kam konstatuar atë e mbaj mirë. Kolegët dhe ish kolegët, miqë dhe shokët, opozitarët dhe pushtetarët, më thrasin me emrin gjeneral dhe asnjëherë me emrin kështu. Çdo më thënë opozitarët dhe pushtetarët. Të gjithë ata që kam takuar. Ka qelluar takoni dhe pjesëtarët opozitës? Sigurisht. Po ashtu në opozitë gjatë kohës? Sigurisht ata janë shqiptarë. Dhe si reagojnë takimin me ju? Reagojnë, pjesa me e madhe reagojnë normalisht. Dikush më ka uruar mirë se ardhin, dikush më pyet për shëndetin, por natyrisht pak më shkurt se sa kolegët dhe se sa miqt, por gjithsesi një reagim normal. Zoti Shehu, kush ju përzgjodhi për t'ju vendosur në krye të policisë dhe të rendit në Shqipëri? Në vitin 1992 si ndodhi? Të them të drejtën, nuk jam interesuar se si më kanë përzgjedhur, por di vetëm që më ka përzgjedhur puna ime, djersa ime, për kushtimin ndaj luftës kundër krimit, mbrojtjes së rendit dhe nuk i jam mirënjohës asnjëriu. Cilat kanë qenë marrëdhëniet tuaja me presidentin Berisha? Kur e keni njohur dhe si kanë vazhduar marrëdhëniet tuaja me të? Shiko, unë nuk e kam njohur presidentin Berisha më parë, e kam njohur atëherë kur e kam njohur gjithë shqiptarët. Më sakt, atë ditë kur ka folur në sheshin para godinës studente. Ju, gjithsesi, kur jeni takuar për herë të parë me të? Po flas në nivele drejtuese. Nuk ka ndonjë datë, nuk e mbaj me datën. Me presidentin Berisha jam takuar herën e parë në një mbledhje të Këshillit të Mbrojtjes, ku ai kërkoi një raport për ndryshimin e strukturave në Ministrinë e Brendshme. Dhe që atëherë takimet e mia kanë qenë takime pune me të. A keni qenë ju një nga njerëzit besnik të presidentit Berisha, zoti Shehu? Kjo është çështje që duhet pyesni presidentin, ish presidentin dhe kryeministin e sotëm. Ju mund të më pyesni, a e besonit ju atë? Kjo varet nga unë. Dhe si do ishte? Dhe do me thënë besoja dhe punoja në funksion të detyrave që kishte ai si president i Republikës. Ky besim shkonte edhe përtej kalimit kufive të ligjit? Marrëdhëniet e mia me doktor Berishën kanë qenë marrëdhënie pune, nuk kanë qenë kurrë marrëdhënie kështu të ngushta shoqërore. Dhe asnjëherë nuk kalonin caqet e një marrëdhënie midis drejtuesit policisë dhe drejtuesit të shtetit, midis presidentit dhe generalit, midis komandantit dhe varësit. Dhe që Berisha nuk le hapësira kështu për të abuzuar njerëzit. A ka pasur gjithsesi raste kur ju është kërkuar të kaloni kufit që lejon ligji dhe e keni bërë këtë? Shiko. Askush nuk e ka kurajin të kërkoj të tekaloj caqet e ligjit. Aq më tepër, presidenti i një vendi, një president që kishte ardhur në krye të vendit, i mbajtur në krah nga 2/3 e shqiptarëve, nuk mund ta kërkonte këtë. Dhe nuk mund ta kërkonte për natyrën e tij si president, për natyrën e tij si mjek, por nuk mund të më kërkonte as mua për natyrën time si ushtarak. Zoti Shehu, ju jeni akuzuar në mënyrë permanente, të vazhdueshme, që funksiononit në një linjë komandimi direkt nga presidenti pa pyetur për eprorët tuaj në ministri. Pra, sipas gjitha gjasave, ju ishit një njeri që duke shfrytzuar lidhjen me presidentin, nuk i bindeshit urdhrave së autoritetit ministrave tuaj, është e vërtet? Kjo sqendron as pak. Çdo më thënë sqendron as pak. Së pari një presidenti është dhe komandanti përgjithshëm i forcave të armatosura, në atë kohë bënte pjesë edhe struktura e policisë. Dhe si komandanti i forcave të armatosura kishte drejt thirrje të cilindon nga komandantët, aq më shumë mua që isha komandanti i policisë. Së dyti, nuk ka funksionuar në një lidhje nga ato që pyesni ju, ose që manipulohet në shtyp. Unë kam pasur marrëdhënie shumë të mira me të gjitha ministrat
e asaj kohe. Asnjëherë ka pas rast që të i kaloj autoritetin e ministrave, të mos i informoj ata, të mos u raportoj atyre, të mos marr lejen e tyre për të gjitha gjërat, për të gjitha ngjarjet, për të gjitha ato edhe për detyrat që jepte presidenti i vendit për luftën kundër kriminalitetit. Për shembull, zoti Shehu, a i keni raportuar dhe i keni marrë leje ministrit Brendshëm Agron Musaraj për ngjarjet e 28 majit? Kam parasysh, do t'ju pyes më gjatë për këtë më pas, kam parasysh që ju keni qenë në shesh me një shkop në dorë, ndërkohë që zoti Musaraj dhe kryeministri Meksi shëtisnin bulevardin e Tiranës për treguar që nuk kishin lidhje me këtë ngjarje. Së pari duhet të them që unë kam qenë kudo që ka qenë policia. Nuk kam qenë vetëm me 28 maj në sheshin Skënderbej, por kam qenë në të gjitha datat 28 e 27, datat 1 e 2 kudo që ka pas operacione policie. Unë nuk kam qenë një drejtues rutinor policie, një administrator që ngroja karrigën, kam marrë pjesë në operacionet më të vështira të policisë, edhe aty ku derdheshin plumë ndaj saj. Kështu që kam qenë dhe me 28 maj, dhe kam pas për detyrë, quj për detyrë të isha pranë policisë kudo që ajo operonte. Në këtë pikë, duhet të sqaroj se nuk kam mbajt kur shkop go me dorë, dhe nuk kam mbajt kur mjetet unë në dorë, përveç mjeteve të ndërlidhjes që mjep të shteti. Kjo lidhet me natyrën time, jo thjesht të mos ushtrimit dhunës, po dhe të mos pasjes frikës. Zoti Shehu, gjithsesi unë ju pyeta në mënyrë eksplicite, a keni marrë leje nga ministri Brendshëm? Sigurisht. Agron Musaraj dhe cili ishte komunikimi që keni pasur atë ditë? Sigurisht, ministri i Brendshëm ishte e prori im dhe ka qenë në dieni për të tëra veprimet dhe operacionet e policisë. Nuk mund të imagjinohet që në Ministri të Brendshme, sidomos në atë kohë, të anashkaloj funksionin e ministrit, për më tepër që marrëdhëniet e mia me të gjithë ministrat, përfshirë dhe zotin Musaraj me cilin ju e theksoni, kanë qenë shumë të mira, kanë qenë shumë korrekte, shumë komunikuese dhe bile ndryshe nga të tjerët, me zotin Musaraj kam qenë dhe fqij në i pallat, kështu që nuk bëj fjalë që unë të te kaloj autoritetin e tij. Me qenë se insistova dhe hyra në këtë pikë, zoti Shehu, përpara se të vazhdoj me të tjera, duhet t'ju pyesja. Mëngjesin e 28 majit, kur ju e dinit që një natë më parë opozita kishte deklaruar një miting në sheshin Skënderbej në mbrojtje të votës ose për të protestuar për vjedhjen e votës, ç'plan kishit ju? Si do reagonit? Shiko, unë kam një dosje të zgjeruar të asaj ngjarje, meqense është lakuar mjaft në shtyp. Bile vetë një nga ngjarjet më të rënda. Bile ju vetë thatë që është një ngjarje pa precedent. Unë do të përgjigjesh ndofta më gjerë për këtë punë. Dhe unë do shpresoj që ju të përgjigjeni më gjerë. Dua të them një herë që para se të shkojmë ke 28-a duhet të kishim kaluar nga 26-a. Do t'ju pyes edhe për 26-ën. Sigurisht. Opozita paralajmëroi një demonstrim force dhe jo një miting paqësor. Ç'do të thënë demonstrim force? Do të thënë, megjithse nuk kishte dalë një rezultat zgjedhjesh, nuk kishte shpreh organi zyrtar për rezultatin e zgjedhjeve, nuk kishte shpreh asnjë mekanizëm mbikëqyrës për zgjedhjet, opozita kërkoi një demonstrim jo paqësor për të kundërshtuar një rezultat që akoma nuk dije se cili ishte. Ku e dini ju që nuk ishte paqësor? Si ishte komunikuar? Jo, ku e dini që nuk ishte paqësor? Që nuk do të ishte paqësor? Shiko, detyra e policisë është të ketë informacion. Dhe cilat ishin informacionet ju? Informacionet ishte që mitingu do të ishte i dhunshëm. Po, do të kishte bile edhe veprimtari të dhunshme mbi institucione, do të kishte një veprimtari zinxhir jo vetëm në Tiranë, por dhe në rrethe, dhe synimi ishte të delegitimohesh në institucionet. A jeni i sigurt ju në këto informacione, zoti Shehu? A nuk menduat në një moment që ky mund të ishte një informacion i gabuar? Shiko, unë nuk jam marrë kur me informacione kafenesh. As me informacione që vinë në dorë. Informacionet që vinin mu vinin të shtypura në formën profesionale dhe vinin nga njerëz që paguheshin për profesionin që bënin. Ishin informacionet shërbimit informativ kombëtar apo informacionet shërbimeve të policisë? Ishin informacionet të gjitha shërbimeve të sigurisë shtetit të asaj kohe.
Dhe zoti Shehu, ju kishit informacione që opozita do zhvillonte një miting të dhunshëm datën 28 maj? Sigurisht. Ashtu siç edhe ndodhi në fakt. Cilat ishin masat që ju morët për këtë? Kam një plan masash, të cilin e kam firmosur unë për atë ditë. Po. Dhe ka përgjegjës zbatues. Unë do t'u alej një kopje në fund të emisionit. Jo, do doja që të ma thoshin dhe për teleshikuesit. Një kopja kam lënë dikur prokurorit të Tiranës, që ta kishte si bazë për fillimin e Cilat ishin masat kryesore që ju morët? Masat kryesore ishin për ta parandaluar atë miting që të mos zhvillohej. Së pari, opozita ishte paralajmëruar që nuk do të kishte miting në sheshin Skënderbej. Ishte kthyer një përgjigje negative nga komisariatet e policisë, gjithsesi përgjegjësia ime të ktheje përgjigje asaj. Institucioni i Ministrisë Brendshme, duke e parë natyrën e mitingut dhe problemet që mund të lindin nga kjo, bëri dhe një njoftim zyrtar në televizionin shtetëror të asaj kohe dhe paralajmëroi opozitën që ky miting do të konsiderohej i paligjshëm dhe nuk do të lejohej të bëhej. Dhe kur ju e morët vesh që opozita vendosi që ta bënte mitingun pavarësisht opozita vendosi të sfidoj ligjin. Opozita po protestonte për vjedhjen e votave 2 ditë më parë, zoti Shehu. Protestimin vetë dhe sheshet e kalimit publik bëhej sipas ligjit mbi tubimet. Ishte si opozita, si pozita, si unë, si kushdo tjetër ishte detyruar të respektojë ligjin. Askush nuk mund të ngrihet mbi të. Pra ju kishit vendosur ta shpërndanit forcërisht mitingun? Sigurisht një miting i paligjshëm shpërndahet me mjete të ligjshme. Zoti Shehu, a kishit kontaktuar ju një natë më parë ose atë ditë në mëngjes me presidentin Berisha? Jo, s'kisha kontaktuar me presidentin Berisha dhe s'kisha pse të kontaktoj me te. Po me ministrin e Brendshëm Musaraj? Sigurisht. Dhe cila ishte përgjigjja e zotit Musaraj? Përgjigja mund të më pyeshë cili ishte përgjigja e ligjit, sepse dhe Musaraj, edhe kushdo tjetër më ka dhënë një përgjigje bazohej në ligj. Do të respektohej ligji? Të respektohej ligji. Po me kryeministrin Meksi, a keni pasur kontakte atë ditë? Po, kam pas një ditë para. Dhe? Dhe është shprehur që të ndalohet forcërisht. Edhe kryeministri Meksi është shprehur që të ndalohet forcërisht mitingu i opozitës? Sigurisht të respektohej ligji, derisa nuk u dha leje për këtë punë, mitingu do të ndalohej. Atëherë, me që hymë dhe po përqendrohem te kjo pikë, doja ty pyesë zoti Shehu, ju kishit vendosur të ndalonit mitingun e opozitës që protestonte për vjedhjen e votave dhe morët masa për ta bërë këtë. Në këto masa hynte edhe rrahja e deputetëve me mandat? Absolutisht. Po apo jo? Jo. Po atëherë si ndodhi? Unë do të them që në zhvillimet e atij mitingu ka një anë sipërfaqësore, ka edhe një nëntokë të asaj ngjarje. A mund të më flisni për dyja? Patjetër. Po. Së pari, masat policore nuk synonin një dhunë mbi opozitën, por një ndalim ligjor të ushtrimit të një aktivitetit paligjshëm. Dhuna nuk filloi nga policia, dhe kjo është e filmuar dhe e dokumentuar. Nga kush filloi dhuna? Filloi nga militant të opozitës, nga deputet të opozitës, që ushtruan dhunë brutale mbi punonjësit e policisë. Në cilin rast ka ndodhur kjo? Pikërisht me 28 maj në orën 11:20. Dhe deputetët e asaj kohe, cili prej tyre? Ju mund të doni emra, mund të them të gjithë ata që dolën në shesh atë ditë, kanë qenë mjaft të dhunshëm. Të gjithë, pa përjashtim. Bile dhe ato shkopit që i morën për flamur, i kthyen mbi kokat e policisë. Unë e kuptoj shqetësimin e opinionit atëherë dhe sot për deputetët, por kam kuptuar dhe shqetësimin që kisha për policët për cilë ishte shefi tyre. Ata policët që drejtoja unë gëzojnë të njëjtin imunitet gjatë zbatimit detyrës, ashtu siç e gëzon dhe një deputet, që nuk ka të drejtë ta prek kush, nuk ka të drejtë ta fyj kush dhe ta godas kush. Ky është punojësi i policisë në kushtet e demokracisë dhe të një shteti ligjor. A i kishit ju të gjitha forcat e policisë nën kontroll, zoti Shehu? Sigurisht. Për shembull, po ju sjell një rast konkret, ai ndaj deputetit Imami. As fyu policin, as preku policin, u rrëmbye dhe u dërgua në një vend sekret që nuk e di ku, dhe ndaj cilit u ushtrua dhunë. Unë nuk di të ketë ndonjë kallëzim zotit Imamit për ndonjë punojës policie. Nuk di. Ndërkohë kanë qenë zoti Dokle, që më pas që ishte nënkryetari i Partisë
socialiste në atë kohë ka qenë zoti Islami, që ishte një nga figurat e rëndësishme të Partisë Socialiste, zoti Servet Plumbi, zonja Arta Dade. Ka një seri personazhesh të cilët janë ndaluar nga policia. Nga policia janë shoqëruar në komisariate, më saktë janë veçuar nga turma, sepse nuk janë shoqëruar dhe nuk janë rrahur, kështu siç më thoni ju, as sot, as atëherë. Janë veçuar nga turma dhe për t'i veçuar nga turma kjo është detyrë e policisë, sepse ata marrin një mandat deputetit të mbaruar ose të pa konfirmuar. Dhe si të tillë ato do të trajtoheshin ndryshe nga militantët. Shoqërimi në rajone është bërë në kushtet kur ata kanë ushtruar dhunë. Jeni sigur për këtë deklaratë, zoti Shehu? Po si mos jemi sigurt për një gjë që e di mirë. Po ndërkohë, pse ushtrua dhunë ndaj njerëzve që ishin shesh, ndaj atyre që ju i quheni militant? Ka dhe një foto të një gazetari spanjoll të përgjakur në mes tyre. Po mund të tregoj datë që përdori boj për të përgjakur. Si përdori boj? Më duket se e kam një aty. Si përdori boj për të përgjakur? Përse një gazetar spanjoll duhet përdorte boj për të përgjakur? Shiko, ka pas një skenar të posaçëm për këtë çështje. Që ishte ajo që ju e quheni 9T? Po. Çdo më thënë? Që opinionit t'i jepej një përshtypje e tillë, t'i jepej një pamje e tillë, që institucionet shtetërore, policia e shtetit, institucionet të tjera të sigurisë, qeveria e Partisë Demokratike, shteti i Partisë Demokratike është një shtet i dhunshëm, një shtet policor, një shtet i tillë që prandaj edhe ne kemi këto rezultate në votime, prandaj kemi edhe të tilla gjëra, kështu që ky është një skenar i opozitës, jo imi. Jeni sigurt ju që kishte një skenar tillë të opozitës? Niseni mbi bazën e analizës apo fakteve konkrete, zoti Shehu? Jo, nisem mbi bazën e fakteve. Faktet më kanë çuar ke analiza, jo analiza ke faktet. Zoti Shehu, duhet ju bëj dhe një pyetje për 28 majin, meqense jemi në këtë pikë. Ju deklaruat që policia ka ushtruar kompetencat e saj konform ligjit, që drejtues të opozitës nuk janë rrahur, po janë shoqëruar sepse ushtruan ata dhunë të parë të tjerë. Ndërkohë, ka një vendim të atëhershëm të Ministrisë së Brendshme dhe një deklarim publik të presidentit Berisha në atë kohë dhe më pas të zotit Berisha gjatë gjithë prononcimeve që ka dhënë për këtë datë, që si pasojë të kalimit kompetencave 7 punonjës oficerë policie janë arrestuar. Si shpjegohet kjo kontradikt me deklaratën që ju thoni? Ju thoni që policia ka ushtruar vetëm kompetencat, ndërkohë 6 ose 7 oficerë policie janë ndaluar ose janë zhveshur për këtë ngjarje. Të gjithë oficerët janë ulur në detyrë ose transferuar, janë gjykuar për detyrat që nuk kanë kryer në përputhje me ligjin, që të mund parandalonin akte të tilla force, janë shkarkuar, ulur në detyrë, transferuar ose liruar për inaktivitet gjatë kësaj kohe. Dhe unë mund të them që presidenti Berisha ka qortuar që nga mua të ditë. Përse ju ka qortuar? Cili ka qenë shkaku ose motivi i qortimit? Motivi i qortimit ishte që ndaj liderët të opozitës, policia duhet të tregohet absolutisht ligjore. Jeni sigurt që ka ndodhur kështu? Sigurisht, ai deklarim është publik dhe presidenti Berisha është informuar për këtë çështje, meqense ju më kërkoni vetëm informimin e presidentit Berisha, janë informuar të gjithë institucionet për këtë çështje. Dhe unë them që policia parandaloi një miting ose shpërndau një miting të dhunshëm. Si ka... Po? Dhe do të më lësh të flas për këtë çështje. Ata që kanë studiuar policinë, cilët nuk jam unë i pari, që kanë studiuar raportet demokraci dhe polici dhe kriminalitet, kur vjen fjala për mitingjet paqësorë dhe mitingjet e dhunshme, kanë bërë përcaktime interesante. Njëri prej tyre, për shembull, është Ramsey Clark, i cili ka botuar disa libra rreth kësaj çështje. Dhe thot diku atje, lidhur me demonstrimet e dhunshme dhe demonstrimet paqësore.
të shtypësh një protestë paqësore në emër të rujtjes së rendit, do të thotë t'i hapësh rrugë dhunës. Të lejosh demonstrata të shfrenuara, mitingje të shfrenuara dhe të dhunshme, do të thotë t'i hapësh rrugë anarkisë. Dhe për këtë çështje thotë nuk ka një formulë magjike. Çështja varet thotë nga si e vlerëson shumica për momentin, më të rëndësishëm janë mbrojtja e institucioneve apo raporti i ruajtjes së të drejtave dhe lidhjeve të njerëzit. Nuk është policia thjesht, nuk është policia thjesht ajo që përcakton në raportet e shumicës. Është shumica ajo që i përcakton në raportet. Zoti Shehu, që institucione po ruanit ju në sheshin Skënderbej, në shkallët e Pallatit të Kulturës? Në sheshin Skënderbej janë gjithë institucionet e shtetit. Ka janë ministrit, janë institucionet, të cilët nuk janë sulmuar një herë. Me qenë se ju thoni që nuk kishte leje ky miting, përse nuk e dat leje opozitës të zhvillonte një miting normal? Në raportet e policisë ka informacione që mitingu do të ishte i dhunshëm. Ky është kategorike dhe për këtë prokuroria e asaj kohe disponon materiale që nga plani i mitingut dhe deri ke informacion. Ka pas filluar një çështje penale për këtë çështje, për këtë miting. Me kërkesën e opozitës ka filluar një çështje penale ku përfshihet që nga drejtori i policisë, që janë mund disa të tjerë, dhe për të thënë se sa e vërtetë është ajo kërkesa e opozitës asaj kohe, unë do të jepja atë denoncimin për këtë çështje. Dhe? Dhe t'i dhje një sy me qenë se e kërkoni. Mi bazën e këtij denoncimi, ka filluar një çështje penale dhe prokurori i kohës Adnan Xhelili ka thirrur në pyetje që nga unë dhe deri ke policë që kanë marrë pjesë. Si ka rezultuar nga hetimi? Nuk konstatuan kapërcim të kompetencave dhe nuk konstatuan shkelje të ligjet mbi dubimet. Atëherë, po rikthehem sepse më pas duhet ju pyes për ngjarjet e datës 26 maj dhe përdorimin e policisë në vjedhjen e votave, por para kësaj të kalojmë tek spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Agim Shehu, ish zv.ministri i rendit i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë në vitet 92-97, drejtori i përgjithshëm i policisë nga viti 1995, një nga njerëzit kyç të administratës së parë të presidentit Berisha dhe një nga njerëzit e akuzuar nga opozita e kohës, por më pas dhe nga drejtësia për abuzime me ligjin si dhe për ndjekje të opozitës. Zoti Shehu është një intervistë të parë mbas 10 vjetësh qëndrimi jashtë Shqipërisë, është kthyer në Shqipëri në janar të vitit, është një intervistë të parë të televizive. Zoti Shehu, do doja të insistoja një 2-3 pika përpara se të mbrit tek ngjarjet e 26 majit, që sikur se thash, megjithëse te kaluam rendin kronologjik të ngjarjeve. Pyetja ime parë dhe drejt për drejt është: a keni takuar ju dhe shefi i shërbimit sekret zoti Gazidede në vitin 1995 kriminalin serb dhe liderin ose drejtuesin e forcave paramilitare serbe Arkanin në Hotel Dajti në Tiranë? Ka një akuzë publike të bërë nga zv.ministri, nga ministri i rendit publik për këtë. Pra nuk është një akuzë gazetash, është akuzë zyrtare. Zoti Fevziu, faleminderit për pyetjen që më bëre. Unë përgjigjen më të drejt për drejt të kësaj çështje do t'ua jepja në një mision ndoshta shumë të mëvonshëm nëpërmjet një vendimi gjykate e cila do të shprehet rreth kësaj çështje. Do me thënë se kjo çështje do të përfundojë në një gjykatë, do të çmohen provat dhe faktet nëse unë dhe Bashkimi Gazidede e kemi takuar Arkanin, dhe një gjykatë e Shqipërisë do të jap verdiktin nëse ka prova, dëshmi dhe fakte që na implikojnë këtë takim. Por deri atëherë, prova dhe dëshmi mund mos ketë, po është e vërtetë apo jo? Ka gjëra që bëhen pa dëshmi. Deri atëherë, derisa të jepet ky vendim, unë do t'jap përgjigjen për sot. Po. Së pari një takim i tillë nuk ka ndodhur kurrë dhe nuk mund të ndodhte kurrë. Për çfarë arsye? Për 1001 arsye, dhe arsye e parë ishte se nuk mund të takohej një kriminal serb, një vrasës
një grabitës bankash, supermarketesh, një drejtues forcash paramilitare që ushtroi dhunë në Bosnjë, në Kroaci, në Kosovë e tjerë. Prandaj, e aq më tepër, një Serb si Arkani. Lancimin në shtyp në media dhe sidomos theksimi në media nga zyrtar të lartë të qeverisë socialiste, nga ministri i Brendshëm, nga deputet, nga drejtues shërbimit sekret të asaj kohe, përbën jo thjesht një shpifje të turpshme, jo thjesht një shpifje monstruoze. Jo, nuk është kaq. Ç'do më thënë? Përhapja e kësaj shpifje ka pasur një synim, ose ka pasur një synim me disa qëllime. Që janë, sipas jush? Së pari njerë, nëpërmjet kësaj shpifje synuar që institucionet e demokracisë, qeveria demokratike e Shqipërisë asaj kohë, qeveria e Partisë Demokratike, institucionet e demokracisë asaj kohë, veçanërisht institucionet e sigurisë kombëtare të luftës kundër krimit, të tregoheshin në opinion jo si institucione demokracie dhe institucione ligjore, jo si institucione shqiptare, por si institucione që janë të lidhura me krimin ballkanik, janë të lidhura me krimin rajonal, janë të lidhura me mafjen rajonale, janë të lidhura me shërbime të huaja dhe janë në funksion të interesave antishqiptare. I lutem edhe i qik, që më rova. Dua të them me këte, nuk ka qenë thjesht synimi i diskreditimit në opinion të Bashkim Gazidedes apo të Agim Shehut. Synimi ka qenë më i gjerë për të diskredituar në opinionin e Brendshëm dhe sidomos të jashtëm qeverinë e Partisë Demokratike për të thënë se qeveria dhe institucionet e Partisë Demokratike bashkëpunojnë me krimin rajonal dhe kanë kryer bashkë me të kontraband, trafiqet paligjshme, janë përfshirë në veprimtari kriminale e të tjera si këto, me anë të cilës nëpërmjet takimit tim apo të bashkimit me Arkanin, kjo barë nuk mbetet më agimit apo bashkimit, i kalon të qeverisë, i kalon të shtetit. Zoti Shehu, pra nuk e keni takuar Arkanin? Natyrisht që jo. A keni pasur kontakte indirekte me të? Absolutisht jo. Ju apo zoti Gazidete? Absolutisht jo. A keni pasur kontakte me qarqet caktuara në Serbi? Absolutisht jo. Atëherë si shpjegohet që në nënhundën e policisë është zhvilluar një trafik i fortë nafte nga Shqipëria drejt Serbisë? Do të më lejoj edhe një minutë ta shtilloj këtë çështjen e takimit me Arkanin, ku vijnë dhe përgjigjet për naftën që intereson ju. Po. Kur e lançon një shpifje të tillë ministri i Brendshëm dhe e hedh në eter në opinionin ndërkombëtar, qeveritë e shteteve evropiane nuk e dinë që një ministër, një kryetar shërbimi, një deputet është aq i papërgjegjshëm sa të akuzoj vendin e tij për gjëra që s'kan ndodhur. Dhe e merr fjalën e ministrit të Brendshëm me gati si të mirëqen. Jo gati, po të mirëqen, sepse ai nuk ka nevojë të bëjë analiza për Shqipëri, derisa i thot ministri, kjo që ka e vërtet. Por takimi me Arkanin ka pas një plan shumë interesant, ka pas plani interesant synonte në armiqësimin e një pjesë të madhe të shqiptarëve me shqiptarët e Kosovës, armiqësimin e qeverisë demokratike me shqiptarët e Kosovës, armiqësimin e institucioneve të demokracisë me Kosovën. Kosovarës më kanë njohur mu, njohin policinë e Shqipërisë, nuk njohin Bashkimin Gazidetet, njohin shërbimin sekret të Shqipërisë. Dhe derisa shërbimi sekret i Shqipërisë, policia e Shqipërisë, pas ka lidhje me vrasësin e kosovarëve, do të thotë se qeveria e Partisë Demokratike, Partia Demokratike, forcat demokratike të djatha në Shqipëri që kanë të lidhura me Miloševićin, ky ka qenë lancimi i medias dhe i ministrave që flasin gjëra të papërgjegjësi. Atëherë tym terrenin konkret. Dhe kjo do të pastrohet nëpërmjet një vendimi, një verdikti gjykate. Pra ju do të çonin gjyq, po thoni cilin? Absolutisht po. Cilin do të çonin gjyq? Të gjithë ata që e kanë lançuar këtë shtypje. Këtë shpifje. Zoti Shehu, gjithsesi, po ju pyet edhe një pyetje që është fakt konkret. Si shpjegohet që nën kontrollin ose nën vëzhgimin e policisë
tankerat tërë me naftë kalonin kufirin drejt Serbisë, kur kishte një embargo të Organizatës Kombeve të Bashkuara që ndalonte furnizimin me karburant të makinës militare të Miloševićit? Po. Është e vërtet që në drejtim të kufirit me malin e zi ka kaluar një sasi e konsiderueshme nafte. Personalisht kam qenë pjesëmarrësi i të gjitha operacioneve policore ose bashkëpunuese me ministrit tjera për të ndaluar këtë. Kam ndaluar, arrestuar, sekuestruar 10 autobote, ndaluar njerëz. Bile jam ndodhur edhe në Brendshëm plumash trafikantësh, bashkë me kolegët mi, të cilët kërkuan forcërisht të nxjerrin jashtë kufit. Unë kam parë edhe qytetarë të thjeshtë që kishin ndërtuar një shtesë të serbatorit, kam parë dhe tanker që kalonin naftën me... Ka pas vendim politik për këtë, zoti Shehu? Absolutisht. Absolutisht, po apo jo? Unë kam qenë drejtues i policisë dhe mbaj përgjegjësi të plotë për këtë, që nuk ka pas asnjë vendim, asgjë të shkruar, asgjë të thënë me gojë, asgjë të nënkuptuar. Absolutisht. Po si shpjegohet që kjo polici kaq efikase, po? Fal. Që policia nuk ka pas asnjë luhatje në këtë çështje. Unë personalisht i kam ngritur qeverisë shqetësim të tillë. Nëse e keni bërë rrugën ndonjëherë nga Shkodra në Han të Hotit, atëherë nuk e di, ka qenë rreth 40 kilometra, diçka ekse natyre, se nuk e di mund të jetë bërë me autostradë, siç më thuat tash, dhe nuk e kam bërë me makinat e tash. Dhe në 40 kilometra kishte 36 pika karburanti. Do të thotë se në çdo kilometër kishte një pikë karburanti që shiste. Shkodranët nuk kanë pas nevojë për kaq atje. As të huaj që vitin nga Malezi, që duke që këto pika karburanti furnizonin. Dhe pse nuk mbylleshin? Nuk kishte kompetencë e policisë për të mbyllur. Unë personalisht i kam kërkuar qeverisë asaj kohe që të merrej masa për drejtuesit e institucioneve që kishin lejuar licencimin e këtyre pikave karburantit. Kam kërkuar që të nxjerrej ligj, vendim, të nxjerrej akt normativ që jepte hapësirë policisë për ta bllokuar këtë. Zoti Shehu, po kjo polici kaq efikase për të parandaluar dhe një miting të opozitës, nuk ishte kaq efikase për të ndaluar? Nuk ishte bazë ligjore, mos mu ta ndaloj atë pa shkuar në kufi. Nuk ishte asnjë bazë ligjore, ai ishte shtetas shqiptar që gëzon të lirinë e lëvizjes në gjithë territorin. Po në kufi. Të ushtimi të një aktiviteti. Në kufi po. Pse nuk ndalonit në kufi? Në kufi kalonte. Në kufi janë ndaluar shumica e tyre që janë ndaluar në kufi. Por ne nuk i kishim mjetet, mundësit të gjitha, që mund të kontrolloja gjithë bregun e Bunës. Pra jeni sigur që kjo nuk është bërë me një bindje të plotë, sepse kryeministri i Malit Zi Bullatović është shprehur në kujtimet e tij se ka gjetur mirëkuptim në Tiranë për të zhvilluar kontrabandë me malin e Zi. Shiko, unë nuk e kam lexuar kujtimet e Momir Bullatovićit dhe nuk kam ndërmend të lexoj asnjëherë. Dhe nuk merrem me analizën e nën teksteve që përdorin politikanët dhe diplomatët e lartë, kur ulin vetë do të apo kuptohen. Unë nën kuptoj ose kuptoj vetëm atë që thot ligji i shprehur, akti normativ i shkruar, që lejohet apo ndalohet. Dhe mua më është kërkuar që të ndaloj të jem eficient në bllokimin e karburantit që shkon drejtim Malit të Zi. Këtë e kam bërë me mënyrat dhe mjetet e asaj kohe, me forcën që mjete, aq sa mjetet e ligji i asaj kohe, bile edhe duke i tejkaluar pak të saqet e policisë, sepse njerëzit ishin të lirë, ushtronin një aktivitet që nuk janë ndalon të askush. Ajo që nuk ndalohet, lejohet. Zoti Shehu, cilat kanë qenë marrëdhëniet tuaja me shefin e shërbimit sekret, zotin Gazidete, në atë kohë? Nuk e kam njohur Bashkim Gazideten. Ma ka prezantuar një i njohurim njëherë kur ishte pedagog në universitet, në fillimet e demokracisë, dhe nuk e kam mbajtur mend më mbrapa. Po gjatë kohës që ishe shefi marrëdhëniet e mia me të nuk kanë qenë kush e di çfarë në fillim. Ishin marrëdhënie pune. Marrëdhëniet e mia me zotin Gazidete janë intensifikuar kur janë vënë
në drejtim të atyre strukturave që luftonin kriminalitetin dhe gjej rastin të them publikisht që kam pasur fat, që kam patur një njeri të tillë Në ç'kuptim? në kuptimin e bashkëpunimit në luftën kundër krimit. Zoti Gazideta është i pasionuar pas luftës kundër krimit, është i pasionuar pas luftës kundër korrupsionit, është i pasionuar pas luftës kundër trafikeve kriminale, dhe kjo ka qenë baza e bashkëpunimit ton apo edhe e njohjes ton. Ka qenë vetëm kjo apo dhe lufta ndaj opozitës? Absolutisht. Absolutisht. Asnjëherë, për asnjë rast, unë me Gazetetën nuk kam diskutuar për opozitën. Dhe përgjithsisht opozita nuk ishte objekti im. Kisha mjaft punë të tjera. Gjithsesi, Unë do të tham në një fjalë dhe më tutje se në ç'është pozitë ndodhesha dhe nuk kisha kohë të merresha me opozitën. Dhe jo vetëm që s'ishte objekti im. Mua më ndalonte ligji gjë të tillë. po strukturat tuaja të Po unë policisë, isha dhe politikan. a kanë survejuar opozitën ose politikanët? Pse nuk e keni pyet ndonjëherë opozitën, nuk ka vëzhguar ndonjëherë policia ju? Ata kanë pasur akuza publike ndaj jush, zoti Shehu? Ndaj meje? Po, Apo ndaj shërbimit që drejtoj unë? ndaj jush personalisht. Ndaj meje personalisht? Po. Unë nuk kam vëzhguar njëri, unë kam qenë njëri publik, nuk mund të vëzhgoj njëri. Natyrisht, Shërbimet që kam drejtuar unë, Përmes instrumentave që ju mund të përdornit. instrumentat që kam pas në vartësi unë nuk kanë vëzhguar kur opozitën. Unë kam pas një minimum instrumentash që vëzhgonin kriminal të rrezikshmërisë lartë, bile edhe kriminal të rrezikshmërisë mese nuk kisha mundësi për të vëzhguar. Ajo sasi forcash që përdori për vëzhgim ishte aq e pakët sa mu më duhet të vëzhgoj kriminal me rrezikshmëri të lartë. A keni qenë represiv ndaj shtypit lirë të asaj kohe, zoti Shehu? Unë kam mjaft miq gazetar dhe nuk e quajt me vend për me emrat, po unë s'kam pas punë me shtypin. Bile unë jam një lexues shumë i rregullt i shtypit. Keni qenë dhe në atë kohë? Edhe në atë kohë. Edhe në atë kohë që lejohej, edhe në atë kohë që ndalohej. Unë kam qenë një lexues i gazetës që atë ditë që kam marrë formimin e parë dhe nuk mund shkruaj vetë në gazetë, kam shkruar dhe herët, shkruaj dhe sot, dhe nuk e konsideroj kur shtypin armik. Pavarësisht nga qëndrimet që kanë marrë gazetat caktuara ndaj meje, nuk mund ta konsideroj kur shtypin armik. Zoti Shehu, Dhe gazetarët armiq. Zoti Shehu, cilat kanë qenë momentet më të vështira me të cilat si drejtuesi i policisë jeni përballur? Thatë pak më parë që jeni ndodhur në gjitha aksionet e vështira të policisë. Ka pas mjaft aksione të vështira. A hyn midis këtyre aksioneve dhe eliminimi i një biznesmeni të quajtur Shpëtim Çashku në vitin 1996? Jo. Rasti i zotit Çashku ka qenë një rast që ka mbush faqe dhe gazetave dhe ju më bëni nder duke më pyetur për këtë. Në ç'kuptim? Çashku hyri në një bank, mori peng 5 punojës të bankës, u kërkoi një shumë parash që ata s'kishin mundësi t'ia jepnin dhe s'mund t'ia jepnin. Policia vajti në vendngjarje, është policia rajonale ajo që merret me këtë. Rrethoi godinën, i kërkoi lirimin e punojësve të bankës, i kërkoi heqjen e armës. Këto kushte, jo vetëm që nuk pranuan, po zoti Çashku që ma përmendet ju, reagoi me armë ndaj policisë, pastaj kanë shkuar forcat speciale, forcat që merreshin me elemente të armatosur, është bërë një negocim profesional me oficer që merre me negocimet, i është dhënë garanci që nuk do të kishte asnjë konsekuencë nga ana e policisë, i është dhënë një garanci që kërkesa dhe ajo çfarë mund të kishte ai ndaj autoriteteve do të çohej në vend. A janë dokumentuara këto, zoti Shehu? Po, ato janë dokumentuar publikisht, zoti Blendi. Ato janë publike. Ajo ngjarje ka ndodhur në ditën me diell, nuk është bërë diku në Dukaqin, është bërë në mes të Tiranës. Dhe aty ka pasur jo vetëm policë, por ka pas mijëra qytetarë. Po. Ai refuzoi të gjithë negocimin e policisë dhe kur afati për asgjësimin e pengjeve siç dha,
shkoi atë ku quhet zero, ju kërkua të dorëzohej. Ka qelluar shumë herë me armë, është rreziku jetë e punojësve të policisë, e oficerëve të policisë, dhe në këto kushte, ai është qelluar me armë për ta neutralizuar, për ta bërë të parrezikshëm për jetën e pengjeve dhe të policisë. Për ta neutralizuar, do thotë për ta neutralizuar apo për ta eliminuar? Për ta neutralizuar. Po. Pastaj pasojat me vdekje janë të tjera. Plagët që merr mund të çojnë në vdekje, mund të mos e çojnë. Por unë po të them, edhe sot, edhe atëherë, policia u ndodh para tëra kushteve, janë plotësuar tëra kushtet që ajo të përdorë të armët e zjarrit për të mbrojtur vetveten, dhe ishte në kufit që i jep neni 19 e 20 i kodit penal, dhe ishte në kufit e neni 3 të ligjit në përdorimin e armëve nga forcat e policisë dhe forcat e ruajtjes së rendit. Në këtë kuptim, organet hetimore, organet investigative të kohës, nuk pan asnjë kapërcim, asnjë teprim të forcës në anën e policisë. Implifikimi e asaj ngjarje, zmadhimi i asaj në këto kushte, jo po ka dhënë urdhër Shehu apo ka dhënë urdhër tjetri, i takon. Cila është ngjarja më e vështirë me të cilën ju jeni përballur në jetën tuaj si oficer i policisë të Shehu? Apo nuk e evidentoni dot? Jo, e evidentoj. Cila është? Nuk më kanë tronditur asnjëherë ngjarjet masive dhe ngjarjet më dha nuk më kanë bërë kurrë që të zvoglohem. Jam ndodhur shumë keq kur kam parë të asgjësuar një familje në një fshat të Fierit, burr, grua, fëmijë. Dhe jam bërë shumë keq kur kam parë 2 pluma në ballën e Bujar Kaloshit, dhe vetëm atëherë më është holluar pak zëri, dhe ndofta kujtova se nuk e kam më këtë emër. Çfarë më thënë? Dua të them se në atë periudhë që policia vinte nga një organ dhune mbi qytetarët, nga një instrument diktature e kthehej në një instrument demokracie të ruajtjes ligjit e të respektimit drejtave qytetarëve, të kthimit pronave qytetarëve, të ndarjes stokave me komisione e ruajtjes tyre, të ndarjes banesave, të kthimit dyqaneve, vinte nga një periudhë të krimit latent, dhe unë po të them në vitin 90, në prag të shpërthimeve demokratike, gjendja e kriminalitetit e regjistruar, sepse kriminaliteti nuk regjistrohej, ka pas rreth 5600 krime të çuara në gjyq periudha e diktaturës. Unë e kam marrë policinë me rreth 13.000 krime të regjistruara dhe të paregjistruara djegjet në Laç, në Fusharës, Korç, të tjera këto, që ishin ngjarjet e 91-shit. Të paregjistruara. Dhe e kam lënë me rreth 5.400 krime. Zoti Shehu, ju thatë që policia përcaktohet me ligj puna e saj, që do ketë drejtimi që duhet marrë dhe ajo që ndron brenda kufive të ligjit. A përfshihej në këtë ligj të policisë edhe vjedhja e votave me 26 maj? Nuk ka një akuzë konkrete për përfshirjen e policisë në vjedhjen e votave. Ka një akuzë masive për përfshirjen e policisë në vjedhjen e votave me 26 maj, nga gjithë opozita e kohës. Në cilin institucion? Publikisht. Që ka të vërteta publike, ka dhe shpifje publike. Unë flas për të vërtetat publike. Në të vërtetat publike nuk ka një denoncim që polici X, oficeri X, nën oficeri X, gjenerali X, është përfshirë në shkeljen e ligjit dhe në vjedhjen e votave. Bëj fjalë për një përfshirje masive të policisë, kështu që nuk ka pasur denoncime konkrete dhe të vogla. Ka pasur një akuzë të opozitës që policët kanë hyrë në qendrat e votimit në pjesën ndërmuese të vendit për të bërë presion komisionerëve dhe për të mbushur kutitë e votimit. Absolutisht është e vërtetë. Absolutisht është e vërtetë.
A është e vërtet që policia ka ushtruar dhunë në zonën ku konkuronte ministri Brendshëm Agim Shehu, për shembull? Nuk kam asnjë dieni. Agim Shehu ka fituar Brendshëm në Berat dhe ma merr mend s'ka pas nevojë të ushtronte dhunë me policia atje. Leqe po të kishte ushtruar dhunë me policiu do ta kisha ditur. Shikoj në raportin sa ka fituar Agim Shehu në Berat dhe bindu. Si shpjegohet atëherë, po në zonën ku kandidonte zoti Azem Hajdari në Bulqiz? Shumë mirë bëhet që më pyetët. Po nuk më dha të hapësirën e kohës. Po jo, mund të flisni, nuk. Po sjellën në vëmendje pjesët që po më kujtohen nga akuzat publike, po? Po. Unë dëshëm me thënë që jo vetëm që nuk ka një denancim të komisioneve zonale, të komisionerëve socialist në Tiranë, në Fier, në Berat, në Dugagjin, në Dibër, që thot komisionerët socialist të kënë bërë një kallëzim që polici X, që mbante një numër në s'kishte emrin, ka hyrë në qendër të votimit, ka ushtruar dhunë, ka ndryshuar rezultatin, ka votuar në mënyrë të paligjshme e të tjerë. Policët, si gjithë të tjerët, si shtetas, kanë drejt të votojnë, dhe unë do të jap publikut aktin që është të lëshuar 15 ditë para zgjedhjeve, që e obligon të policinë për të qenë absolutisht e pavarur dhe absolutisht larg procesit votimit. Nëse mbjep Si ka ndodhur realisht? Jo, nuk ka nevojë, se unë e di, ose jam i sigurt që ekziston një akt i tillë. Çështja është si ka ndodhur në realitet. Ky akt është firmosur nga unë dhe ministri Brendshëm. Nëse askush nuk mund të dilte jashtë urdhave tonë. Dhe unë, duke mos pasur një raport dhe duke pas një akuzë publike të pafaktuar dhe të pabazuar, jam i detyruar të them që kjo akuzë për policinë asaj kohe nuk qëndron dhe nuk është absolutisht e faktuar. Atëherë t'ju bëj një pyetje tjetër, meqense ju ishit drejtues i policisë shtetit, zv.ministri i rendit publik, një nga njerëzit kyç të sigurisë në vend, zoti Shehu, dhe mbanit përgjegjësi për sigurinë e vendit nga Vermoshi në Konispole. Sigurisht. A e dinit që atë ditë në mos policia, grupet caktuara po dhunonin procesin e votimit në të gjithë vendin? Policia ka pas informacione që në ditë të votimit mund të kishte probleme. Dhe cili do të ishin problemet, po ju them se do të ishin të tilla. Unë ndofta jo qatë herë, jo qatë ditë, por kam konkluduar me ngadalë, duke ju referuar fakteve, ngjarjeve që ndodhen, që zgjedhjet e 26 majt do të dështonin, ose më mirë kanë qenë të dështuara që në fillim. Nga i dinit ju këto fakte? Ju thatë që nuk e përgjonit opozitën. Po, do ta them mendimin tim ashtu siç e gjykoj. Po. Zgjedhjet e 26 majt u zhvilluan si zgjedhje midis dy partive kryesore. Partia Demokratike vinte me një imazh si përfaqësuese e shumicës, e masave të shumicës, por vitet ajo me problemet e veta në humbjen e një referendumi. Domethënë, edhe ajo ishte e kujdesshme për të bërë gjithçka që të fitonte zgjedhjet në 26 maj. Opozita vinte dhe ajo pas 4 vjetësh në opozitë, një opozitë që nuk ishte mësuar ta bënte opozitën, se kishte bërë kurrë, dhe ndofta u ndodh krejt e befasuar për shijen që i ofronte qendja në opozitë, dhe kërkonte që të rikthehej me çdo kusht, me çdo mënyrë, me çdo mjet të merrte pushtetin. Nuk mund të shpjegohet ndryshe që funksionarët nga më të lartë në Partinë Socialiste lëshonin udhëzime të shkruara, jo gojore, të shkruara, që pranë çdo deputeti të krijohen grupet e rendit. Këto grupet e rendit do të përbëhen nga 7 deri në 14 veta. Detyra e tyre është të sigurojnë votimin për kandidatin e partisë X dhe në rast nevoje, forcërisht të marrin kutitë e votimeve, të ndryshojnë rezultatet. Po ju sa po thatë që nuk e përgjonit opozitën, po? Nuk është e rastësishme që funksionari i lartë i partisë të lëshojë një udhëzim
që komisionerve t'u jepen cigare gjumë ndjellëse. Gjumë ndjellëse në disa lloj ilaçesh, janë disa lloj drogash, janë disa lloj medikamentesh. Cilin nga këto do t'u jepte sekretari përkatës, lutem shumë, cilin nga këto që do t'u ndjellte në gjumë, apo do t'u ndjellte vdekjen, komisionerve, policia ka pas informacione të tilla. Jeni sigurt që kjo Dhe ekziston një apo rast i është tillë ndodhi edhe me zotin Hajdari. Po. Zoti Hajdari, gjatë fushatës që bënte në zonën e tij, konstatoi se një prej funksionarëve të opozitës kishte me vete urdhra të tillë. Ja mori dhe ka paraqitur zyrtarisht në Ministrinë e Brendshme, pranë Ministrit të Brendshëm, ku jam thirrur dhe pyet, ka djeni policia për këto? Unë nuk isha i detyruar të jap shpjegime askujt, në kuptimin që mos mund të jepja shpjegime zotit Hajdari se çfarë informacione posedon policia. Unë mund të jepja shpjegime ministrit. Dhe ministri i jepi ato shpjegime që kishte policia, që kishte profesional. Ja dhat ministrit të shpjegime? Ministri ka qenë ndjeni të një organizimi të tillë, dhe policia ka qenë e gatshme për ta paralizuar këtë aktivitet. Janë njerëz që janë paguar, janë filmuar, janë ndaluar në kohë, janë shpërbërë në kohë. Këto janë reparte paramilitare, janë reparte paralele me policinë e shtetit. A jeni i sigurt për këtë që thoni zoti Shehu? Ne ja kemi paraqit jo vetëm opinionit kohës atëherë, por ja kemi paraqit dhe mekanizmave ndërkombëtare që observonin dhe vepronin në Shqipëri. Janë dokumente që edhe sot janë në arkivin e Ministrisë Brendshme dhe ma merr mend edhe po të ketë pas interes për të zhdukur nuk do të kenë pasur shans. Përse? Sepse kështu funksionon ajo ministri. Jo të gjithë ministrat që shkojnë e dinë si funksionon ajo. Zoti Shehu, a e dinit, pyetja e fundit që lidhet me 26 majin, a e dinit për shembull, me që më përmendët zonën e zotit Hajdari që një nga komisionerët socialistë u hodh ngremin në atë zonë? Jo, nuk jam në dini për këtë. Kjo është edhe ngremin. Atëherë edhe një pyetje e fundit, a e dini? Mund të them që pjesa tjetër që kërkonte grupet paralele të paguara, të cilët ka dëshmuar para prokurorëve, para oficerëve të policisë gjyqësore që kanë paguar kaq, kanë marrë kaq. Natën që do të gëdhijej dita e votimeve, shteti të asaj kohë është deshur të ndryshojë proces verbale dhe votimit. Për çfarë arsye një funksionar i opozitës apo i partisë në pushtet mund të mush makinën me proces verbale dhe ta shpërndajë në një zonë në disa rrethë të tëra? Këtë proces verbal, sipas ligjit e shpërndan Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, organi përkatës. Përse duhet ta ketë X apo Y? Zoti Shehu, a e keni pra ishte një përgatitje për të manipuluar zgjedhjet me çdo forcë, me çdo kusht, për të ardhur aty ku duhen me çdo kusht. Zoti Shehu. Dhe kjo ishte premisa e parë për të prishur zgjedhjet 26 majit. Ti kur je predispozuar për të bërë zgjedhje demokratike, je i predispozuar për të bërë zgjedhje antidemokratike. Kështu që zgjedhjet janë prishë që me 26 maj dhe nuk janë prishë me 28 maj. Me 28 maj, opozita demonstroi forcë, sfidoi ligjin dhe u shpërnda me mjetet dhe mënyrën që kërkonte ligji i kohës. Është dhunuar demokracia, jo zgjedhjet. Koncepti. Demokracinë nuk e ka cënuar vetëm policia, e ka cënuar dhe ata që dhunuan ligjin. Zoti Shehu, a e keni survejuar, vëzhguar apo ndjekur deputetin Agim Hajdari? Shinte në detyrat e policisë vëzhgimi politikanëve. Jeni sigurt për këtë? Sigurisht jam, sigurisht. Atëre, do të hyrni pjesën më interesante ndoshta ti këtij emisioni që lidhet me ngjarjet e 1997-s, me problemet në Vlorë, me largimin tuaj nga Shqipëria, por përpara se të drejtoj këto pyetje, kalojmë edhe një herë në spotet publicitare dhe kthehemi sërish për vijimin e intervistës. Jemi rikthyer sërish në këtë intervistë me zotin Agim Shehu, gjeneral Agim Shehu, ish zv.ministri i rendit i Brendshëm dhe ish drejtori i përgjithshëm i policisë në vitet 92-97, drejtori i përgjithshëm i policisë që për vitet 1995, një nga njerëzit kyç të kohës i akuzuar nga opozita si dhe nga drejtësia për abuzime me ligjin si dhe për represionin ndaj opozitës. Zoti Shehu, po futem tek një pjesë që unë e quajta ndoshta më interesante edhe që lidhet me ngjarjet e 1997-s. Përparsa të marsit të 97-s, përparsa t'ju bëj këtë pyetje, doja t'ju pyesja, a kishte dieni policia e shtetit për fenomenin e fajdeve dhe a kishte informuar strukturat drejtuese të kohës?
Policia ka pas djeni për fenomenin e fajdeve dhe ka njoftuar gjithë instancat e shtetit për ato mendime që kishte ajo për këtë proces. Dhe që ishin? Në 15 ditëshin e parë të majt të vitit 1995, kur unë nuk kisha marrë ende kreun e policisë, kam urdhëruar arrestimin e Sudesh në një komisariatet të Tiranës, Mbi që bazë? Mbi bazën e ushtrimit të një aktiviteti të palicencuar. Dhe ç'ndodhi? Kërkova angazhim në ekspertëve financiar për t'i bërë një kontroll paraprak, që mund të krijohet baza ligjore për hetimet më të teshme, dhe nga një kontroll për një 2 orë, zhvilloi se kishte rreth $2 milion deficit. Atëherë? Pas një orë u interesova prapë dhe më thanë që e kemi liruar, se segment në brenda prokurorisë urdhëruan që ndalimi nga policia është i paligjshëm. E vut ndjeni kryeministrin ose presidentin për këtë çështje? Mbi këtë bazë, si ishte detyra ime të informoj presidentin, sepse presidenti nuk ishte ministri i Brendshëm, ishte presidenti i shtetit. Unë kisha detyrë të njoftoj ato hallka nga të cilat varesha unë. Dhe mbi këtë bazë kam informuar jo vetëm për sudën, po edhe për firmat të tjera. Horizontin për këtë punë më vonë ma zgjeroj një ngjarje shumë kriminale me përmasat të mëdha rrezikshmërie, siç që vendosën një autobombe nga një organizatë terroriste tek supermarketi Vefa, ku vranë njerëz dhe u plagosën shumë të tjerë. Duke hetuar këtë ngjarje që ndodhi me 26 shkurt të vitit 1996, rreth orës 9, mu desh të merrem dhe me firmën Vefa. Edhe? Dhe rezultonte që firma funksiononte si një shtet. Funksiononte me departamente që kryente aktivitete që në përputhje me ligjit e kohës kishte pengesa për t'i ndaluar, për t'i thënë që ti kryen një veprimtari kriminale. Për shembull, cilat ishin këto veprimtari? Si që marrja e parave nga publiku. Po. Për mua, nëse më pyesni mua personalisht, për mua përbënte një veprim mashtrues, përbënte një veprim kriminal. Këtë mendim kam pas atëherë, nuk e kam sot. Po ta kisha sot do isha hipokrit. Po. Këtë mendim kam pas atëherë dhe këtë mendim o kam shprehur gjithë qarqeve. I kam shkuar një farë lunikut në zyrë për t'i kërkuar ndihmë. Një farë luniku ishte guvernatori i Bankës Një farë luniku që ishte guvernator që na bën dhe burrin e mirë, tash i thot kam informuar unë për këtë punë. Kur i keni shkuar në zyrë zotë? I kam shkuar në zyrë, do të ketë qenë datat 4-5 maj, nuk më kujtohet, diçka e kësaj natyre, domthonë me 26 shkurt, 4-5 mars, me 26 shkurt ka ndodhur kjo, me 4-5 mars do të kem qenë në zyrën e atij, kam një ditar për këtë punë, se kam këtu, dhe i kam kërkuar ndihmë e para punë për të hetuar ç'përbën ky mekanizëm, sepse banka kishte ekspertët më të mirë financiar. Dhe së dyti, përse lejohet ky mekanizëm? Përse banka e Shqipërisë, rregullatore e tregut financiar, nuk ndërmerr hapa për të nxjerrë një ligj që të ndalojë këtë aktivitet, të licencojë banka, të nxjerrë një ligj për pastrimin e parave e të tjerë si këto. Pra biseda ime ka shkuar rreth 2-3 orë. Dhe cila ishte përgjigjja? Përgjigjja e unikëm tha që ketë drejt, apo ja tha ne do të bëjmë një ligj për pastrimin e parave, akoma s'kemi ligjin për bankat. Kjo nuk është detyra ime, kjo është detyra juaj. Ju do të kërkoni dhe të çoni në qeveri një ligj urgjent që të ndalojë këtë aktivitet, sepse informacionet e policisë shkojnë për veprimtari, për dyshime veprimtari kriminale. Prita një përgjigje dhe i shkova për së dyti, me kërkesa pak më të gjëra. Sigurisht që ekspertë e policisë kisha vënë në veprimtari për këtë punë. Veprimtaria e policisë u bllokua, sepse policisë ju kërkua të mos ndërhynte, u blokua nga autoritet, nga organet e prokurorisë të asaj kohe, edhe parat kanë dhe forcë ti, zoti Fevziu,
Bosi i firmës kërkoj të dinte ç'kishte Agim Shehu me vebi Alimuçën. Si e kërkoj? Po, e kërkoj aty ku kërkoj, ato institucione ku kishte mundësi ta çonte fjalën. Dhe i ktheva përgjigje që Agim Shehu s'ka asnjë gjë me firmën dhe me Alimuçën. Pyeteni Alimuçën çfarë ka me ligjin. Unë vëzhgoj si zbatohet ligji, ku shkelet ligji, përse shkelet ligji dhe kush e shkel ligji. Nga informacionet që ju kishit, zoti Shehu, a ju rezultonte që kishte transfertat më dha parash në rrugë ilegale? Kishte dyshime për këtë punë. Po jo fakte. Nuk kishte... Shiko, policia, prokuroria, gjykata nuk me parasysh tash e themet. Do të provë dhe dëshmitar. Sigurimi provës në mënyrë profesionale e ndalon, e arreston dhe e çon gjyq tjetër. Ne nuk kishim prova të karakterit profesional, që unë mund t'ja paraqisja gjykatës. Por kishit dyshime? Por dyshime sigurisht, dhe ne observonim këtë situatë. I kishit nën përgjim bosët e firmave? Si ishte përgjimin varësi time. Zoti Shehu, gjithsesi, në momentin që ju e kuptuat që fajdet po merrin një përmas kombëtare, pra që po përfshihej pjesa më e madhe e popullatës në këtë sistem piramidal, a patët shqetësim personalisht dhe a vut ndjeni e prorët tuaj për këtë? Nuk e kuptoj. Do më thënë, në vjeshtën e vitit 1996, kur u pa që fenomeni i marrjes të pareve me fajde po bëjë masiv, pjesa më e madhe shqiptarëve po fusnin para, a ndjet shqetësim për probleme që mund të lindin nga rrëzimi këtyre firmave, nga humbja parave, sepse ju ishit drejtuesi i policisë, ju do përballeshit. Kam ndjerat shqetësim shumë kohë më para se më pyesni ju. Kur? Ndofta që kur është arratisur jashtë Shqipërisë Osman Limani. Kush? Ishtë një nga ata që merrte para me fajde, Po? dhe u mori një tuf njerëzve ca lek dhe iku në Turqi me sa diun, që atëherë kam ndjek, ka një shumë kohë më përpara. Po, Që edhe? kur arratis jashtë Shqipërisë grunësi, e kam ndjek të shqetësim dhe ja kam paraqit autoriteteve kompetente të kohës. Por unë nuk kisha një bazë ligjore mbi të cilën të operoja. Në vjeshtën e 96, insistoj dhe njerë, e kuptoni zoti Shehu që në qoftë se ky fenomen do kolapsohej, siç ndodhi, do ishte pamundur që të vendosej rregull në Shqipëri? Sigurisht që e kam ditur. Sigurisht që e Dhe i kam keni ditur. bërë gjithë Sigurisht që e përpjekjet kam tuaja raportuar, po sigurisht. Kujt ja keni raportuar? Instancave që më varesha unë, ku t'ja raportoj, s'kisha dalë për ta raportuar në rrugë. Atëherë po kthehem tek ngjarjet e 1997-s. Në shkurt të 97-s ju keni ndërmarr operacionet e para kundër protestuesve në Vlorë. Përse i morët këto operacione dhe përse dështuan ato? Nuk është e vërtet pyetja juaj. Ç'do të thënë? Do të thotë se operacionet ndaj demonstruesve kemi marrë kohë më para dhe kemi marrë në Tiranë. Po, e Dhe di këto në datojnë që nga Tiranë. Në fundi i Tiranë, nëndorit. lushnjën në fund të janarit Me 24 janar. dhe në Vlorë në fillim të shkurtit. Po, përqendrohem tek Vlora, meqense aty është dhe strumbullari i protestave të mëpasme të marsit. Ja. Ndofta duhet korrigjuar pak mendimi juaj. Po? Nuk ka qenë Vlora strumbullari. Kush ka qenë strumbullari? Ndofta strumbullari mund të ishte qenë Tiranë. Për çfarë arsye? Po, se në Tiranë funksionojnë institucionet, në Tiranë bëhet politikë, është kryeqytetja që e bën politikën, qoftë politikën monetare, qoftë politikën e brendshme, qoftë atë të jashtme. Gjithsesi Tirana u vu nën kontroll përkohësisht të paktën. Po, Ndërkohë ka qenë gjithmonë në kontroll. Ndërkohë në Vlorë nuk patët asnjë mundësi të kontrollonit protestat. Më riktheve edhe një herë këtë citimi që të bëra në fillim. Nëse me 28 maj përkushtimi i shumicës anoj nga mbrojtja e institucioneve demokratike dhe urdhrojnë ndalimin forcërisht të veprimeve të dhunshme, në Vlorë shumica anoj nga mbrojtja e lirive dhe të drejtave të njerëzit në raport me institucionet e demokracisë. Pra vuri më para liritë dhe drejtat e njerëzit dhe më pas institucionet e demokracisë. Dhe ndodhi ajo që institucionet e demokracisë pësuan atë goditje e shkatërim që e pësuan. Përse dështoi policia në Vlorë, zoti Shehu? Ka një pamje të jashtëzakonshme e cila ka qarkulluar në gjithë televizionet e botës ku forcat tuaja speciale ndodhen në një çati ku goditen me të gjitha mjetet nga protestuesit. A mbani ju përgjegjësi për këtë për shembull? Policia në Vlorë
megjithse shkoj për të parandaluar demonstrime dhe veprime të dhunshme, shkoj e pa armatosur, shkoj e pa, shkoj me duart lidhura, me që se do me një fjalë, në shkuam me duart lidhura në Vlorë. Do të thotë se unë i kisha raportuar qeverisë që me datën 3 dhe 4 janar, se me 5 dhe 6 pritej shpërndarja, që nëse nuk shpërndahen parat në Vlorë si pas paralimërimit, në Vlorë do të ketë trazira të dhunshme, që do të përfshin veprimet të dhunshme mbi institucionet demokratike, përfshirë dhe shkputin e Vlorës nga territori tjetër i Shqipërisë. Dhe shumica anoj nga ruajtja të drejtave dhe lidhjeve të njeriut, dhe jo ruajtja e institucioneve. Ku e keni gjetur këtë informacion? Këtë informacion këtu mba firmën time. Jo, ku i gjetët të dhënat? A informacioni vinte nga burimet të rrepta të kontrolluara të policisë. Kujt ja dërguat të informacion? Qeverisë. Dhe qeveria ju urdhroi që të shkoni të paarmatosur në Vlorë? Po nuk mund të shkoja me qefin tim, i armatosur i paarmatosur. Se në mënyrë se më pyesni ju, jeni sigurt zoti Shehu tregon se unë kam qenë vërtet ashtu si thoni ju jashtë kontrollit. Duket pak e egzageruar ajo që ju thoni që Vlora do shkëputej nga territori i Shqipërisë. Doni ta lexoj? Po. Numër 179, datë 4/2. 1997. Sigurisht. Po. Në rast të mos shpërndarjes të parave nga firma Djalica në Vlorë, do të ndodhin pasoja të rënda si në Lushnjë dhe më shumë. Njerëzit janë shprehur se do t'i vëmë zjarrin dhe detit. Do t'i drejtohemi Tiranës dhe objekt sulmi do të kemi institucionet e rrethit. Sulmet me sa rezultojnë do të drejtohen mbi objekte të tilla si bashkia, komisariati, bankat e tjerë. Do të bëjnë bile të mundur dhe shkëputjen e Vlorës nga rrethet tjera duke dëmtuar dhe urën e mifolit. Ishte detyra juaj, zoti Shehu, si drejtuesi policisë të merrnit masat për... Sigurisht që i kam marrë. Dhe? Për aq sa më lejonte kompetencat dhe ligji, për aq sa jepte drejtorit policisë, ti jesh i sigurt që nuk kam lënë gjë mangut. Por kjo situatë nuk ishte situatë e zakonshme. Ishte një situatë që i ka përcente kushtet normale të hapësirës së një drejtori policie. Kërkoi një vullnet tjetër për të vënë në kontroll këtë situatë, sepse nuk ishte e zakonshme më. Vullnet që mungoj? Sigurisht, që mungoj. Ndaj dhe ne shkuam pa armë në Vlorë. Dhe them, ka pas dhe një arsye madhore që mungoj vullneti. Që ka qenë? Ka pas një informacion krejt profesional, po, që gjatë ndërhyrjes në Vlorë të policisë, ndërhyrja të shoqëroi me viktima. Dhe ka pas një informacion të tillë që kërkohej që Vlora e 1997-ës të barazohej me Shkodrën e 2 prillit 1992-shit. Ndofta është pikërisht ky informacion që i dha të drejtë shumicës që mua të më hiqte ato mjete që i duheshin policisë për të përballuar këtë situatë. Ju mund ta përballoni situatën në kushte të tjera? Pra në kushtet e një vullneti ekzistues të drejtuesve të kohës? Ngjarjet e jashtëzakonshme, situatat e jashtëzakonshme përballohen me mjete dhe veprime të jashtëzakonshme. Ajo nuk ishte një prishje rendi që doli nga kuadrati. Ajo ishte një sulm mbi institucionet. Dhe një sulm mbi institucionet. Me njerëz që kishin humbur parat ishte zoti Shehu. Është çështje tjetër e humbjes parave apo e mendjes. Çështja është e sulmit mbi institucionet. Unë nuk merrem as me psikiatrinë as me bankën. Unë merrem me mbrojtjen e bashkisë, me mbrojtjen e komisariatit, të gjykatës, prokurorit, të shkollës, të kadastrës që u sulmuan. S'është detyra ime të ndiqja unë sa para ka vënë qytetari. Detyra ime është ta ruaj qytetarin që të mos goditet. A kishte evidentuar organizatori në Vlorë? Ju lutem edhe një herë. Kjo bëri të mundur tash, ky informacion që ka qenë profesional, ndofta ndikoi mbi vullnetin vendimmarrës të shumicës, që
më parë të sakrifikonte nga veprimet e policisë dhe të ruante liritë e drejtave të njeriut dhe të ruante jetën e njerëzve se sa të mbronte bankën. E them me përgjegjësi këtë dhe në Vlorë me datën 5 janë plagosur 3 policë të forcave speciale me armë, unë kam qenë atje. Me armë, po me mjetët? Me armë automatike. Kam ndej dhe me datën 6, atë ditë kur segmentet shtypit e barazonin Vlorën me Beogradin, Vlora si Beogradi, jam kthyer, kam parë karakterin e demonstratave, dhe në mbrëmjen dhe datës 7 duke kthyer 8 shkurti, i kam komunikuar gjithë ministrisë së brendshme çfarë përfshihej në atë godinë që quhej Ministria e Brendshme asaj kohe, që demonstratat në Vlorë nuk kanë karakter të prishjes rendit. Synojnë destabilizimin e shtetit demokratik, të institucioneve demokratike, kanë synime më të avancuara se sa kjo. Të gjithë punojësve, pa preshtin. Kush ishin organizatorët në Vlorë, zëdish? Organizatorët dhe identifikuar vetë, pa identifikuar policia. Ne kemi shansë që organizatorët kanë dalë vetë e kanë deklaruar se ne kemi drejtuar demonstratat në Vlorë, unë kam qenë kryetari këtij komiteti, unë kam qenë... Ta ishin organizatorët real, si pas jush? Shiko. Këta nuk kanë përdorur armë, zoti Shehu, të paktën. Ju thatë që u plagosën 3 policë në datën 6. Unë dua të them për 97-ën. Së pari, që 97-a nuk është hetuar dhe me sa kuptoj ka një mungesë vullneti për ta hetuar. Për çfarë arsye? Ajo është përdorur politikisht, kur ja ka deshur qefi, por hetuar juridikisht, ajo nuk është. Dhe sa kohë që 97-a nuk është hetuar për të dhënë një verdikt shtetëror, çfarë ka ndodhur në të vërtetë, sa janë përmasat e implikimit, kush është implikuar, kush janë organizatorët, kush janë ekzekutorët, kush janë nxitësit, kush janë forcat e brendshme. Ju i dinit gjitha këto, zoti Shehu? Sigurisht që di. Mund të them që se di të tërë, por ndoshta shumicën e di. Pse nuk i bëni publike? Ka dhe të tjera institucione që din. Se ka kërkuar kush prej meje, mërzotnikte. A mund të më thoni mua, cilët kanë qenë organizatorët? Po ndoshta, shiko, në Vlorë një do të themi që u bë njësh politika me kriminalitetin. Konkuroi mafia me krimin e organizuar me institucionet e shtetit. Konkuroi ligji me antiligjin. Do të them vetëm këtë. Eksponent të rëndësishëm të krimit shqiptar u bën Robin Hood të krahëve të caktuar të politikës. U bën herojt e kësaj. Dini në një rast tjetër në historinë moderne të vendeve të tjera ju, që vrasësit sërik të dënuar në disa shtete të quhen Robin Hoodët të vendit, në një shtet demokratik? Dini në një rast ju? Ishte edhe tyra juaj t'i kontrollonit ta, zoti Shehu, ju ishit drejtuesi policisë. Këta vrasës të dënuar në disa shtete unë për shembull njëri kisha çuar ekspedita në një shtet fqij për ta marrë, se mora dot. Cilin prej tyre? Cilin prej tyre? Jo, njëri shumë mirë. Cilin? Ai që është heroi i shtypit të asaj kohe, Zani Çavushin. Ai ka ardhur në Shqipëri nga një burg grek. Përse kishit çuar ekspedita për ta marrë? Si vrasës. E kishit kërkuar ekstradimin në Shqipëri? Sigurisht. Dhe s'kishte ndodhur? Dhe se morëm dot. Deri moment në fundit që ishit kontakt në cilin burg grek? Dhe procedurinë u gjende dhe humanitar. Në cilin burg grek gjende Zani Çavushin? Nuk më kujtohet tash. Kam një mungesë... Jeni sigurt që e keni kërkuar ta ekstradoni? Kam një mungesë kujtese për emrat grek, kështu që nuk e mbaj mend. Zoti Shehu, a keni pasur ju në vëmendjen tuaj ose në planet tuaja tentativa për të goditur opozitën ose drejtues të opozitës gjatë ngjarjeve të marsit 97-s? A mund të pyesni liderët e opozitës kur kanë bërë fushat, kush i ka shoqëruar dhe mbrojtur ata? A i keni pyetur ndonjëherë? Jo. Dhe a dini çfarë ndryshimi ka midis policisë të asaj kohe dhe të asaj që ndërtuan pas?
Pas Agim Shehut, ose pas Sali Berishës? Jo. Ja, po ja them unë. Liderët e opozitës, flas për Partinë Socialiste, gjatë gjithë kohës që unë kam drejtuar policinë, janë shoqëruar, jo shoqëruar në kuptimin e keq, po janë ruajtur dhe mbrojtur me forcat më të specializuara të policisë, dhe ky nuk ka qenë thjesht vullneti im, por ka qenë një kujdes dhe një porosi e presidentit të Shqipërisë të asaj kohe, bile më ka kërkuar që të merre se personalisht si një nga detyrat më të rëndësishme të kësaj kohe. Po me zotin Fino, çfarë raporte keni pasur, zoti Shehu? A mund të më thoni ju, a e ka shoqëruar policia e Fatos Nanës në mënyrë të tillë opozitën e mrapshme, më vonshme, Partinë Demokratike, apo i kanë nxjerrur automatikët në gjoks? Kjo është çështje inkomendi politik. Duhet të pyesja, ç'e raporte keni pasur me kryeministrin Fino? Unë kam pas dhe kryeministra të tjerë përpara. Ju avanconi shpejt në kohë. Fino, meqense jemi në ngjarjet e 97-s. Marrëdhëniet e mia me zotin Fino kanë qenë marrëdhënie thjesht korrekte dhe shumë normale. Problemi im dhe i Finos ishte i tillë që ne ndodheshim në kënd vështrime për të vendosur rendin publik, ishim në kënd vështrime të kundërta. Ç'do të thënë kënd vështrime të kundërta? Fino, për hir të vërtetës, do të thotë se ka qenë deri diku korrekt. Ja mund që e kam telefonuar zotin Fino, jo ai mua, që të kërkonte një raport prej policisë, prej drejtorit policisë, apo quaje si të duash ti, prej atij që mund ta ketë quajtur kundërshtari i policisë. Isha në krye të policisë dhe ishte kryeministri i vendit që duhet të kërkonte një raport prej drejtorit policisë për gjendjen e rendit, të kriminalitetit, për masat për ta vendosate, për mjetet, rrugët e tjera. Më dëgjonte një herë, unë isha në krye të policisë, i pëlqeja apo nuk i pëlqeja Finos? Ju ka thirrur? Në asnjë mënyrë. Jam unë ai që e kam telefonuar atë. Dhe cila ka qenë? Edhe i kam thënë zoti kryeministër, ju jeni kryeministri i qeverisë pajtimit kombëtar dhe duhet të merrni kontakt me policinë, jo me mua, por me të gjitha njësitë dhe repartet operacionale të policisë për t'i kurajuar e mbështetur në luftën kundër krimit dhe mbrojtjen e rendit. Më ka dhënë të drejtë paraprakisht, por në ndrogos të rrisë të varësit e mi. Dhe u thoshte, s'kemi gjë me ju, atë që kemi me atë tjetrin. Zoti Shehu, a ka pasur plane për të eliminuar fizikisht drejtues të opozitës kohës? Fino, nëse është vërtet politikan siç e njoh unë, dhe unë e kam respektuar dhe për një arsye tjetër. Ishte bindja ime në zgjedhjen që kishte bërë Sali Berisha, ka qenë bindja ime në zgjedhjen që bëri presidenti i vendit, dhe duke respektuar Finon, respektoja vullnetin e presidentit, respektoja kryeministrin e vendit, pavarësisht kush ishte ai, respektoja dhe veten time si vartës e kryeministrit. Fino, nëse është vërtet politikan që e njoh, duhet të shprehet publikisht mirënjohës ndaj meje për mënyrën se si e kam mbrojtur jetën e tij në 97. Zoti, si e keni mbrojtur jetën e tij në 97? Nuk duhet t'jap shpjegime për këtë çështje. Ç'do të thënë kjo? Ka pasur rrezik edhe zotit Finon në 97? Kishte rrezik për të tërë, ne që ishim aty nuk ishte vetëm për Finon. Ka pas dhe për mua, ka pas dhe për presidentin, ka pas dhe për Finon, ka pas dhe për politikanë të tjerë. Ka pas në rast specifik në rastin e zotit Finon? Po, ka pas. Që ne nuk e njohim? Po, në godinën ku flente Fino është qelluar me armë. Dhe nuk kam shkuar unë për ta kthyer në vendin e ngjarjes. Nuk kam rrudhur vetë dhe kthyer kokën një nanë. Kur ka ndodhur kjo? Kur ka ndodhur kjo? Gjatë marsit. Dhe kush e kishte qelluar? Ka një proces të hetuar të lënë aty në dosje. Procese që ato ndiqen ndoshta 20 vjet të tjerë, unë s'jam i detyruar të deklaroj këtu. Zoti Shehu, gjithsesi unë i pyeta, a ka pasur ndonjë tentativë për të eliminuar fizikisht drejtues të opozitës gjatë ngjarjeve të marsit? Nga kush? Nga segmentet caktuara të policisë? Segmentet të policisë? Po. Sinqerisht, po të mos ishi drejtuesi i emisionit, do të thoja që keni pak një dozë indoktrinimi, po ju jeni detyruar të më pyesni. Kështu që unë çmoj pyetjet. Jo, ka pasur komente në shtyp të vazhdueshme sipas për këtë drejtim. Është përmendur emri juaj, është përmendur emri i zotit Xhejt Xhaferi, drejtuesi i gardës. Unë s'mund t'jap llogari për Xhejt Xhaferin, se s'varet nga unë. Por unë mund t'jap llogari publikisht nëse ka pas informacione policia dhe Agim Shehu për drejtues të opozitës,
që në rrezikshmërinë për jetën e tyre përfshihen segmentet e policisë dhe nëse ka pas se mund të përfshihen qytetarët në të, mund të jap llogari publikisht edhe para organeve të tjera specializuara, nëse kam neglizhuar apo si kam neglizhuar masat për mbrojtjen e jetës tyre, dhe me sa di unë, asnjë politikan nuk ju cënua jeta, nuk ju cënua nderi dhe nuk ju cënua dinjiteti, megjithse vendi kaloi pothuajse në një luftë civile. Jo pothuajse, po ne duam ta zvoglojmë atë, po ashtu që ajo. Zoti Shehu, t'ju bëj edhe një pyetje duke u rikthyer tek një përgjigje juaj. Bile ka lider të opozitës, ka politikanë të lartë të opozitës që nuk kanë lënë fjalë pa thënë në adresë të policisë dhe të Agim Shehut, që nuk dua t'u jap shansin të abuzojnë, por ka pas një përkushtim personal timin që politikanët të mbrohen në mënyrë të veçantë. Ka pas një përkushtim të veçantë të drejtuesve të shtetit të asaj kohe për mbrojtjen e jetës tyre. Zoti Shehu, ju pak më parë sollet një rast që është i njohur për mediat, por natyrisht i deklaruar nga një zyrtar i lartë Bëhet dhe më i rëndësishëm lidhur me faktin që keni kërkuar ekstradimin e Zanit Çavushit nga Greqia. Në informacionet që ju kishit në fund shkurt dhe në fillim të marsit, a rezultonin kriminal keqbërës të dënuar të tjerë që ishin në ndjekjet policisë dhe që ishin burgjet greke që janë gjendur në Shqipëri në atë kohë? Ta përmendën një. Veç ti, ka tjerë? Do të them në Arben Latifin. Dhe ai ishte i dënuar? Do një listë kriminale që tash ta përmendun. Unë po të them. Jo, një mund të jetë rast, dy janë fenomen. Të Vlorës, po? Politika dhe krimi u bën bashkë. Dhe po e theksoj dhe një herë publikisht dhe të falenderoj për ftesën, nëse nuk çaktivizohet skenari i vitit 1997, të cilën eksponent që kanë qenë organizator të atyre trazirave apo të ati revolucionist skafist, sot pa pik meraku deklarojnë se ne jemi në gjendje ta bëjmë prap, do të thotë se ekziston jo vetëm në mendjet e tyre, por dhe skenari është i pa çmontuar. Nëse nuk çmontohet ky skenar, tranzicioni i Shqipërisë mund të vazhdojë edhe një 20 vjet tjera, dhe këta do të vazhdojnë të qëndrojnë politikanë, ministra, deputet, ambasador, ndërkohë që vendi do të vazhdojë të zhytet në probleme të tilla. Insistoj dhe njerë, jeni bindur që ka pasur dhe kriminal tjerë të dënuar në burgjet greke që janë gjendur në Shqipëri në fillim të marsit? Jam i bindur, pra? Pra ka më shumë se një? Doni një listë ju? Po ju pyes, a ka më shumë se një? Një mund të jetë rast, dy janë fenomen pastaj. Nuk thuhet ka më shumë se, a ka më shumë se disa dhe po them kanë qenë disa. Kanë qenë disa. Atëherë, a keni dorë ju zoti Shehu në djegjen e godinës ose të Celis gazetës Koha Jon në 2 mars të 1997-s? Jo. A ka pasur segmentet policisë të përfshira në këtë djegje? Jo. A e keni hetuar ngjarjen? Sigurisht që kam me ato mundësi që kishe në 2 mars. Sot gjykojmë mas 10 vjetësh. Por duhet të dini në zgjedhje ka qenë policia atë ditë. Dhe unë po them, me gjithë tehun e asaj gazete ndaj policisë, nuk mund të ndërmerrja, policia nuk mund të ndërmerrte kur gjë të tillë. Unë do të thoja që do të ketë met në një kopje gazetës Koha Jon ato ditë. Dhe duhet parë që zjarë ka ndezur e gazetë, dhe që probleme ka, nuk mund të jetë vepër e policisë kur ajo. Nuk mund të jetë kur vepër e policisë. Dhe po them, e them në mënyrë kategorike. A keni pasur frikë gjatë marsit 97, zoti Shehu? Ju personalisht. Gjithmonë ka shoqëruar frika se mos turprohem. Që do të thotë? Që do të thotë, apo mundem të bëj diçka për vendin tim, apo s'o bëj. Frikë personale, të them të drejtën, nuk e njoh atë se nga bie. Zoti Shehu, morët në 1992-shin, erdhët në kryet të rendit dhe 95 në kryet të policisë, në falë, si zv.ministri i rendit, po flas në nivel oficerësh, dhe morët një territor të kontrolluar. Në 97-ën kur u larguat, kontrollonit vetëm Tiranën dhe rrethinat e saj. A është ky një dështim për karrierën tuaj? Në 92 nuk kam marrë një territor të kontrolluar,
por në atë kohë ka pas pak gazetarë si ju për ta investiguar situatën. Edhe ata që ishin të doktrinuar, dhe po të them, na lanë një kriminalitet në përmasa galopante. Unë mund të them vetëm në një qytet si Shkodra, kishte 50 vrasje në vit, dhe atë ditë që e kam lënë unë ka pasur 16 vrasje. Dhe po të them, kemi marrur një gjendje policie që nuk mund thuash që ishte polici, vetëm policis ishte. Dhe bëm një polici me të metat dhe dobësitë e saj. U mor pa asnjë lloj kualifikimi dhe u bë një polici me ligje. U mor nga një instrument gjigant me 22.000 polic dhe u la me gjysmën e tyre. Pra këtë territor ne kemi kontrolluar me gjysmën e asaj që e kontrollonin ata me kufi të mbyllur. E kemi marrë me një kriminalitet galopant dhe e kemi lënë me një kohë sigurie të tillë ku çdo kush mund të hypte këmbëve dhe të shkonte në qytetin studenti, mbasi kishte kërcyer në disko dhe se ngacmonte njëri. Unë e vërtet e kam lënë në gjendje të jashtëzakonshme kriminalitetin në Shqipëri. Por ky nuk është dështim i policisë. Dhe nuk mund të jetë dështim personal. Asi imi që isha në krye të saj. Sali Shehu, kur jeni larguar? Dështoj tërë politika për këtë çështje dhe fatura që jepet policisë është faturë që sigurisht duhet ta mbaj, por nuk mund të mbaj faturën kryesore. Kur u larguat nga Shqipëria? Jam larguar me 30 qershor në orën 14:20. Një ditë mbas zgjedhjeve. Sigurisht. Kur socialistët fituan pushtetin. Kishte asnjë deklarim përfitore. Pse u larguat kur ishit ende? Nuk kishte marruar mandati. Unë kisha dhënë një akt dorëheqje 2 herë, të cilin do ta bëj publike një ditë. Pse e kam dhënë dorëheqjen? Ju nuk i kishit marrë leje kryeministrit Fino për largimin. Ju nuk i kishit marrë leje kryeministrit Fino për largimin. Unë kam një ministër që varesh, nuk varesh nga Fino drejt për drejt. I kishit kërkuar? Kam një ministër, kam pas gjithmonë. Ministri ka qenë e prorim. Nuk është kryeministri drejt për drejt. I kishit kërkuar leje ministrit? Si? I kishit kërkuar leje ministrit tuaj? Nuk kam kërkuar leje, kam bërë akt dorëheqje dhe më është miratuar. Pse u larguat nga Shqipëria? Përgjigjet sinqert vetëm. Sigurisht që pas marrimit, më është miratuar dorëheqja, bile më është kërkuar të qëndroj në krye të forcave të policisë, sa të marroj zgjedhjet. Zgjedhjet mbaruan, mandati im kishte mbaruar, kam mbledhur stafin, i kam komunikuar largimin, në aeroport jam shoqëruar nga gjysmë e stafit, kam bërë të gjitha veprimet procedurale. Si mund të quhet i arratisur një njeri që kalon? Pse u larguat? Nuk thash pse u arratiset. Ka një motiv që e largon njeriu 10 vjet nga vendi. Së pari njeri isha qytetar i lirë dhe askush s'mund të më pengonte për të ikur. Së dyti? Nuk kisha ndonjë vendim kufizimi. Është një lloj sikur t'ju pyesun tash pse largoheni nesër ju atje. Unë kthehem brenda një jave maksimumi zoti Shehu, nuk qëndroi 10 vjet. Ishte një po, pastaj është çështë tjetër. Duhet të them që unë kam qenë në krye të policisë dhe kam drejtuar operacione të vështirësisë lartë. Kam hetuar personalisht organizata terroriste, grupe kriminale, segmente të krimit organizuar, të bandave të egra. Kam hetuar trafikant që më vonë ju i keni dëgjuar dhe me emra. Ato që shpërthyen më vonë kanë qenë në pianën e policisë që kam drejtuar unë. Dhe sigurisht, mas mandatit, unë isha një qytetar i lirë dhe i pambrojtur. Unë nuk mund të bëhesh objekt i dhunës kriminale, të bandave kriminale që u bën njështë disa herë në pushtet. U bën dhe pushtetar, u bën dhe bodyguard, u bën dhe komisar policie, u bën dhe oficer. Ku vendosët pas largimit? Jam vendosur në atë vend që quhet Lokomotiva e Europës, Gjermania. Dhe atje keni jetuar 10 vjet? Atje kam jetuar gjithkohë. Cili ka qenë impenjimi juaj këto 10 vjet? Me se jeni marrë këto 10 vjet? Kur shkova në Gjermani, ditën e parë më kujtuar një shprehje Pjetër Arbënorit, që thaje, kur më futën në burg, gjë më me tepris që kish ishte koha. Edhe unë gjë më me tepris kisha lënë një punë intensive që punoj mesatarisht 16 orë, do përfundova një ditë, mas si punovash për Shqipëri 25 ditë, përfundova emigrant, kisha kohë boll. Dhe jam marrë me plotësimin e boshllëqeve të mia
që kam pas në studimin e historisë të vendit tim, në studimin e figurave të vendit tim, jam marrë me veçanërisht me studimin në fushën e profesionit dhe pastaj ju ktheva të shkruaj. Kam shkruar rreth tokës dhe nën tokës të trazirave shqiptare të 95-s, që përbën një libër voluminoz. Kur do e botoni? Kur ta shoh që nuk je pat implikime negative në vendin tim. Shqiptarët duhet ta dinë se unë kam qenë në një vend, kam qenë pjesë e strukturave drejtuese të shoqërisë, kam mbajtur peshë, kam mbajtur akuza dhe unë do t'jap përgjigje shqiptarëve në mënyrën dinjitoze që kërkojnë shqiptarët. Kthimi juaj përkon me ardhin e Partisë Demokratike në pushtet, zoti Shehu? Nuk mund të them, unë personalisht nuk do t'jepja përgjigje për akuzat, se për nga sasia akuzave më janë bërë më shumë se që janë bërë Ahmet Zogut për 50 vjetë. Kështu që akuzave të mia personale u kam dhënë përgjigjen publikisht me një verdikt të gjykatës, me një vendim të gjykatës lartë, ku unë konsiderohem i pafajshëm, ku veprat për të cilat jam akuzuar nuk qëndrojnë, dhe në këtë pikë unë nuk kam çfarë të them publikut shqiptar. Dua ta falenderoj atë gjykatë që u dha mësim gjykatave të komisarëve që ka ikë kohë dënimi politike. Unë jam akuzuar politikisht, jam ndjekur penalisht politikisht, jam gjykuar politikisht. Zoti Shehu, si hyb problemi i gjykatës, do të pyesë me se merren, pyetja e fundit, me se merren ose me se do merren tani në Shqipëri? Kam në dorë disa botime të karakterit profesional që lidhen me krimin e organizuar bashkëkohor, me lidhje të tillë ndërballkanike dhe posaçërisht disa metode e teknika të reja të hetimit kriminal. Kjo ka qenë një dëshirë e hershme, por kur isha në punë nuk kisha kohë. Skedat i kam pasi kur kam qenë këtu. Do kërkoni të riaktivizoheni në polici? Unë di që e drejta e profesionit hiqet me një vendim gjykate. Mua në një vendim gjykate që më heq profesionin nuk ka. Kështu që me sa di unë e ruaj profesionin, ashtu siç kam edhe interesat të tjera, të cilat do t'i shoh. Atëherë nuk po e zgjas më për arsye se jemi për 1 orë 40 minutash në këtë intervistë, zoti Shehu, që është intervista juaj e parë pas 10 vjetësh, ndoshta një nga të vetmet kaq të plota në një studio televizive. Ju falenderoj që ishit sot në studio dhe shpresoj që mund të rishihemi sërish në të ardhmen. Ju falenderoj për ftesën, ju për mundësinë që më datë për t'ju drejtuar publikut. Falenderoj dhe shikuesit të televizionit Klan dhe do të jem i pranishëm për aspektet që lidhen me ato ngjarje që interesojnë shqiptarëve. Faleminderit. Faleminderit. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Agim Shehu, ish zv.ministër i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë në vitet 92-97, drejtori i përgjithshëm i policisë që për vitet 95-97, mbi të gjitha aspektet e karrierës ose pjesën kryesore të aspekteve të karrierës tij gjatë këtyre viteve në drejtimin e policisë. Natë e mirë dhe mirupafshim të njëjtën e ardhshme. Thank you.